është fusha kryesore e zhvillimit ekonomik të vendit dhe unë besoj që bijem gjithë dakord që fokusi kryesor i qeverisë edhe i kuvendit duhet jetë në mbështetjen që ne duhet japim këtij sektori. Është një sektor jetik për ekonominë, i cili po transformon çdo ditë jo vetëm jetën e qytetarëve të zonave që janë destinacion turistik, por me të ardhurat që sjell turizmi për ekonominë e vendit, unë mendoj që jemi të gjithë vetëdijshëm që në një kohë të shkurtër çdo cep i Shqipërisë mund të jetë një destinacion i rëndësishëm i ofertës turistike të Shqipërisë. Dhe për të mos hyrë as pak në debat me parafolsin i cili sa kohë shqiptarët i besuan të drejtoi qeverinë e vendit, nuk bëri asgjë në dobi të zhvillimit turizmit të vend, dua t'ju jap vetëm një të dhënë që është e pakundërshtueshme. Dhe që jam shumë i bindur në atë që presim të gjithë se viti 2022 do të jetë kulmi historik i numrit të vizitorëve, turistëve që do të hynë në Shqipëri. Nëse në vitin 2019 arritëm në kuotën historike të 6.6 milion turistëve dhe natyrshëm që viti 2020 do të kishim një rënje për shkak të pandemisë në vetëm 2.4 milion, në vitin 2021 në 5.4, unë jam shpresë plot dhe mirë pres vlerësimet e ministres Kumbaro se ne do të kapim 7 milion turista në vitin 2022. Shtuar këtu edhe disa politika mbështetëse ndaj turizmit që ka ndërmarrë qeveria, po ku kryesore mbetet investimet në infrastrukturën e turizmit. Fal aeroportit Kuksit. Fal uljes tarifave aeroportuale të aeroportit të Rinasit. Tarifat që rivendosi qeveria e parafolsit tashmë janë zhbër tërsisht dhe kemi një ulje edhe në kontratën e fundit që kaluam në kuvend para një viti. Tarifat të kontratës koncesionare të aeroportit të Rinasit duke e bërë Shqipërinë më të lirë në fluturime. Dhe të gjithë mbajnë mend se me çfarë çmime biletash mund të udhtoje për në Shqipëri apo jashtë Shqipërisë deri në vitin 2013 dhe sot se çfarë çmimesh biletash. Për t'ju dhënë një shembull të një nuk po e them emrin, njërit prej jush, deputetëve të opozitës, i cili më tregoi se udhtonte nga Bolonja në Tiranë dhe kthim vetëm 26 euro. Ndërkohë që para 8-9 vitesh mund të udhtoje nga Tirana në Bolonjë po me të paktën 400-500 euro. Dhe ky është fakt i pakundërshtueshëm. Dhe ndërkohë që numri fluturimeve është rritur, numri destinacioneve është rritur, ne do të presim më shumë turistë. Për sa i përket investime në infrastrukturën mbështetëse, besoj që shqiptarët dhe turistët huaj nga Gjirokastra në Sarandë nuk do të udhtojnë më për një orë në një rrugë tepër të vështirë, siç është qafa Muzinës, por do të udhtojnë vetëm për 20 minuta në një rrugë të standardeve më të mira europiane. Nga Vlora në Dhërmi nuk do të ngjiten më llogaras, por do të kalojnë përmes tunelit i cili natyrshëm nuk do të jetë gati për këtë sezon turistik, por me ato që ka dëshmuar ministra Balluku, edhe që i po qëndron ke koka përfundimit të projekti, besoj që brenda atij afati 2 vjeçar, edhe për shkuar në Dhërmi dhe pastaj gjithë bregun tjetër deri në Sarandë, do të jetë shumë e lehtë. Por të mos futur këtu edhe një segment që nuk flitet shumë, por që nga Tepelena mund të shkosh edhe në Himar dhe në Vlorë nga rruga e re, nga krau i Gusmarit dhe të Kuqit. Dhe pastaj, të mos harrojmë edhe destinacionin tjetër turistik shqiptar, Alpet e Shqipërisë, tek të cilat zotrote vije dhe që do mbahesh mend si
njeriu që Valbonën e shfrytëzove për leje hidrocentralesh dhe që e shfrytëzove sa patë mundësi, por për fal Zotit tashmë dhe siç thot Luli, tropoja besoj që është në drejtimin e duhur të ketë kuptuar që pas 30 vitesh e shfrytëzove, por nuk bëre asgjë për tropojën, sepse një gjë është e sigurt, 30 vite qëndrove zotrote në politikë, nuk vure një plak në qytet Barancur, një plak. Dhe ndërkohë që të vish një ditë, të shkosh një ditë në tropoj, dhe të shohësh punët e mira që kjo qeveri ka bërë në të bashki. Transformimin e asa ati qyteti, njerëzit shumë të mirë, Barancuri është tërsisht ndryshuar nga Barancuri që ne gjetëm në vitin 2019, edhe pse me Zotin Dusha, që ka qenë kryetari i bashkisë nga 2015 në 2019, mund të jetë dëshmues i fakteve konkrete të punës së shkëlqyer që kjo qeveri ka bërë në transformimin dhe në të gjitha investimet e tjera infrastrukturore në atë bashki. Se secili prej nesh, përpara se të flasë për pjesë të tjera të Shqipërisë, duhet flasë për pjesën që ka nderin të përfaqësojë nga vjen. Dhe ti nuk do mbahesh mend për asnjë gjë që të kesh bërë për atë zonë, përkundrazi do mbahesh mend për lejet e koncesioneve të hidrocentraleve që dhe duke dëmtuar një prej pasurive më të mëdha natyrore, sikur se janë Alpet. Po është kjo qeveri, e cila tashmë është në proces, nuk e di zonja ministre nëse është përfunduar, statusi i parkut kombëtar, Alpet e Shqipërisë tashmë janë park kombëtar, takon dhe ty ta bëje park kombëtar, po e kishe mendjen që kundi se kishe ato që të kishe që të shiste lejet dhe licencat e diti për këtë kam, ai që të futi në të gjitha horlishet, që nga gërdeci e gjitha pisliqet e tjera, dhe një gjë duhet a kemi shumë qartë gjithë. Ti dhe Luli jeni vlezër siames. Ju nuk ju ndanë do të asgjë, ju jeni bashkë, sepse në të gjitha horlëqet e keni emrin bashkë. U qua zotria dhe tha se pas kësh aplikuar kjo qeveri, ligje jo të këti vëndi. E vetë mi aferë korruptive në këtë vëndë, që një qeveri nuk ka zbatuar ligjet e vendit ton, është vetëm afera korruptive e rrugës së kombit. E cila, Lulzim Basha, në këtë foltore ka thënë se në atë aferë janë zbatuar ligjet britanike. Jo vetëm gafë, jo vetëm papërgjithshmëri, po fakt se në të vërtet në atë kontratë aso kohë nuk u zbatua asnjë pjesë, as i paragrafi legislacionit të prokurimit publik në Shqipëri. Dhe e vërteta është që në atë aferë korruptive, Lulzim Basha, me fajin tëndë, me shtyrjen tënde, me shpërdorimin apo keshpërdorimin e Lulit nga ana jote, i shpëtoi drejtësisë jo për shkak të thelbit çështës, por për shkak të afatit, se dosja shkoi në prokurori 7 ditë me vonesë, në gjykatë nga prokuroria 7 ditë me vonesë, dhe se kontrolli i lartë i shtetit e pati gjithë fajtor Lulzim Bashën. Dhe nëse pastaj vim në të gjitha aferat e tjera që ju keni bërë bashkë, përfshirë dhe 21 janari, ka një akuzë për ty, Sali, nga Lulzim Basha, se urdhrin për qëlluar mbi popullin opozitar në 21 janari ke dhënë ti. Dil këtu edhe sjaroje. E ke dhënë ti, apo e ka dhënë ministri Brëndshëm, i cili aso kohë rrinte në taracën e ndërtesës. Prandaj, nëse doni të përballemi, burim përballemi. Ndërsa përsa i përket akuzave që bëre për kryeministin Rama. Ta kemi thënë një herë, kryeministit Rama ti i vjen tek fund barku i Kalit Skënderbeut dhe ta di çfarë mirë që kryeministri Rama ka vendosur një standard në politikën shqiptare që askush tjetër nga ju që keni drejtuar vendin nuk ja rrin dot. Kryeministri Rama është i vetmi politikan që nuk ka marrë kurrë në mbrojtje askënd, ndaj të cilit ka filluar një hetim penal. Bëj edhe ti Sali këtë standard, kur të vi edhe mbi ty, edhe mbi Lulin, edhe mbi të të birë dhe me këdo tjetër. Ky është standardi që ka vendosur Rama. Bëhuni burra dhe respektoni këtë standard. Faleminderit.